плесни е гърди. Сабиле! Ой, Сабиле! Па кой ги лям пешкиде рад, бре? Па ну ко ба, че ме дохна, но ти още и га плео. Гото бир ма пешкиде, со знаком че го е мле куе, бе. Че ме не, че? Гото се ми е там он мику на може. Че пешкиде? Ама... А в дес па ме ра? Па в дес ти, аз беше со са хоти, а ти, а ти, хотера, хотера, ме че оя, ме. Ме тен тен е швиртен, ма хонгре, бре, кудер, бре. А пля? Ха? Па ти бе се бриша в десен? Се бри? Па, а в дек кудер? A ty, veç me të këqyë njeri e prisha, për jesë në lemo me folë me ty. Qërë me veti shiko për shpojë që mi, se pasha shpirtin e njënës, kur të kësha shti në dorë. Vetën e kësha hup, të dhonda jakë. Se me pla po po është nervës, si shto? Për për se hanë në me mora për desë, tash, ha? Po po është nervës. A qërë me pla që të sëllë pak alë hile, me të jetë, sa jemi dosht, alë hile. Ja pa të më dhonë një unë i tjetë në besë, si këna me kakë të këndë. Ti du sa bile, po jam nervoz, Allah hile dhe parlamente, po më bënë nervoz kur qyësim ty punu. Pa varzija dhe më bua standore të da kërka nuk jam pisat. Valoj, bre kaf me dite sa duhe, o ne... Sa vdete, o valoj, me pa dosht Amerika, Kosovën, sa duhe në ty, një best zotit për të japi jë pa varzij, po edhe nishën e këshin pos. Në duhe. Valoj, valmiri, kje. Hajt. Pasha, shpirtin e në unës mi e ta unë. O, është, në në në. Sabine! Po, a përët ma mu edhe për shkirin, a? Që e mërë për shkirin? Zëti ka po. A me një orë. O, të lëshka. Oj, kuqë, pa jako! Pa jako! Ti shirkus pa po me mua? Kuj nga përja kom fosin, ati që ma prisha për të pëtisin! Mere për shkire. U, ku të nga të resjet! Ty bëjsh t'i këfo. Bismiloj, Ramon, në rajim. Kullu, Allah, kullu, Allah, Allah, sa me, dhe një letë me lem njënët, dhe një me kullu hykë. Bismiloj, Ramon, në minu, bismiloj, Ramon, në rajim, në shqiptar, në Seni Allah, unë hamide. Allah, ku e këbe? Allah, mi mrama, jam i sinë është ka pojnë atë shome. Mu e këbe. Amin e shala, pa shumë një. A rjesë të ja, je valoj që jam i sinë është të pojnë, a pa të vetë më aguat, se si të gëllë të da ka pojnë. Në moment. Ha? A një të në mashkuar, pa një njështë, dhe një me në rime herë, a da i një që ka një hu, a i të pojnë a këtë. Selam, pa një njështë të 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 Sa me të nëpërët dhe lëmë jullet me këllë hykë fër atë. Selamu alaikum wa rahmetullah. Wa selamu alaikum wa... wa... O, kudra e kudrav që i pati përgjit. Ma po shpinga mire, ma! Mare ty në shko pinga më vërë që shtë ndërë. Ku e tërë në shkërë?